Presidenti serb Aleksandar Vučić deklaroi se diplomatët perëndimor kanë propozuar një kornizë të re për dialogun Prishtinë-Beograd, të ndërmjetësuar nga BE-ja, dhe kanë shtuar sipas tij trysnin ndaj Serbisë për qasjen ndaj agresionit rus në Ukrainë. Vučić mblodhi Këshillin e Sigurisë Kombëtare pas takimit të së premtes në mbrëmje me të dërguarin e posaçëm të Bashkimit Evropian për bisedimet Kosovë-Serbi Miroslav Lajçak dhe këshilltarët e sapo emëruar të Gjermanisë dhe Francës për këto bisedime, Jens Plettner dhe Emmanuel Bon. Sipas tyre, bisedimet duhet të çojnë në zgjidhje të menjëhershme dhe përfundimtare të problemeve me të cilat po përballemi dhe të gjithë çështjeve të pazgjidhura, ka pohuar kreu i shtetit serb, i cili sqaroi po ashtu se marrëveshja do të nënkuptonte, nuk mund të them njohje të Kosovës, u shpreh ai, por do të ishte njohje e gjithçkaje që ato mendojnë se është realitet. Vučić theksoi se fuqit perëndimore dhe Turqia besojnë që zgjidhja e mundshme e çështjes së Kosovës do t'i jepte përgjigje dhe presidentit rus Vladimir Putin në lidhje me Krimen. Diplomatët europian, tha ai, nënvizuan se Putin e ka ngritur perden dhe se vendet duhet të deklarohen se në cilën anë do të qëndrojnë. Serbia është i vetmi shtet në Ballkan që nuk i ka vendosur sanksione Rusisë për shkak të agresionit të saj ndaj vendit fqinj. Sipas Vučićit, përfaqësuesit europianë e kanë bërë të qartë se Europa nuk ka nevojë për konflikte të reja. Ai ritheksoi qëndrimin se Serbia nuk do ta njohë Kosovën, por tha se ajo është e gatshme për zgjidhje kompromisi, pa dhënë ndërkohë hollësi se çfarë nuk kupton një zgjidhje e tillë.